nuk ruhet asnjë moment i një prejardhje tjetër, atëherë i përket sigurisht i përket atij punë. Prandaj kjo ndodh në Amerikë, ku kujdesa shpesh herë nuk është harruar, që është origjinë shqiptare, skocese, irlandese etj. Etj. Dhe rrjedhimisht nuk ka rritur të jetë një komb amerikan, në që si jetojnë mbi dy shekuj bashkë, sepse janë kujtesat e prejardhjeve të ndryshme, e historisë traditave, bashkë me filozofitë e reta që ka shkuar atje. E gjithë studiusit amerikanë e kanë këtë problem që duhet ju shpjegojnë studentët të vetë filestarë, ku kanë bëjnë me shkencat politike, antropologjinë të tjera, dalimin e diskombit dhe shtetit, sepse në Amerikë kjo gjërësisht në mendimin si tush popullor barazohet si... Po, është e panevojshme të në me diskutue që kumbi shteti nuk janë njëta gjonë, sepse... Janë drejtuar kundër nacionalistit... Të kemi diskutime në studio? Shiko, është e panevojshme me humë ko, do më thonë me tregu që shteti edhe kombi janë dy gjëra të ndryshme. Shteti është aparat, do më thonë është aparat, është konglomerat institucionesh, kombi është bashkësi njerëzësh. Do më thonë, s'ka nevoj me diskutu, cilat janë lidhëmërit mes kombit e shtetit është tjetër gjë, por nuk është kombi edhe shteti, nuk janë tautologji, nuk është njëta gjë, prandaj nuk ka nevoj me elaboru këtu. Kurse, kur flasim për kombin, ne flasim për periudhën pas revolucionit franceze, këndejnë, nuk mund të folim për kombet antike tani, por nuk flasim për për mesjetën, ku prënarët shteteve kanë qenë individet, carët, sultanët, maharajët, rajët, shahët e tjerë, por kohën prej revolucionit franceze këne, kur prënarë i shtetit bëhet kombi. Një bashkësie njerëzve e definuar, si pas Andersonit, një bashkësie e imaginuar njerëzve, por gjithësësi e definuar, o mbi bazën e tnisë, o mbi bazën e fejës, o mbi bazën e racës, o mbi bazat të ndryshme, varsisht prej modeleve që kemë, do më thonë, kombe monofetare multietnike, monofetare monoetnike, monoetnike multifetare e tjera, ose mon, do më thonë, të gjitha këto kombinime që kemë. Por, tani, shtrohet pyetja këtu, kur po flasim në rastin konkret, në mes Shqipërisë dhe Kosovës, a jem dy kombe apo një kombë, këtë nga vetë definicion një kombët nuk mund me qenë dy, një kombë pa qenë pa jetu në një shtetë. Më thonë se... Po, Shqiptarët Maqedonisë janë minoritet në atë shtetë. Po du, jo mërë nuk mund me qenë se nuk është shkunë kështë të tutë ashtu. Qiko... A? Maqedonisë, po. Maqedonët janë kombë. Edhe i të tjerve, edhe i pjesëve për bërëzve, pjesëve të popullet shqiptar, pjesëve të popullet të ne këndej turke tjetë që shkruun. Por këtu, kërë i kemë fjellë, na mune me pasë njerës që pajtohen, për shamull të kije hebrej që pajtohen me kauzën palestineze. Kije dhe palestinez që pajton me kauzën izraelite, por problemi është që shmendan shumica. E fundi se ta marim edhe qëndrim përshka këtë kostë. Vëdhëm të se deshtan të këtë ponta. Mirë po, kur jemi të këtu, të Shqipëria, Kosova, kush një nga elementet përbërësit kombit është dhe kush konsiderohen herojnë kombëtar? Na kemi herojt përbashkët kombëtar, Hasan Prishtinën, Bajet Topullin, Bajram Curën, Adem Jasharën e tjerë, por kemi edhe herojt të ndryshëm. Për shembol, derisa në Shqipëri është hero Vasil Shanto, në Kosovë është hero viktima Vasil Shantos, Adem Boletini, edhe është vrasësi i Vasil Shantos, Bislim Bajgora. Në më thonë edhe viktima, edhe vrasësi i Vasil Shantos në Kosovë janë hero. Në Shqipëni është hero Vasil Shanto. Ose, për shemull, tu të na, është i shpallur zyrtarisht Recep Mitrovica si hero, në Shqipëri është ratar. Tash, kjo është dalimi. Zoti Feraj, qëndrimi juaj se për këtyre që tha profesor Spaju? Profesor Spaju, në qofë të posiste së unë kisho, pas ka bërë një hapë pare për mirë, që e dalon kombin nga shteti,
por pastaj më një herë më hoj, se të janë kobe të ndryshme se po të jemi një të kom duke fitoj në një shtetë. Kështu që nuk dua të flasë me profesor Spahiun, deri sa të arritë të vendosë një kohërencë brenda vetës, edhe deri sa të arritë të kaloj krizën e identitetit që nuk paketë si person, po kjo nuk e vërej si krizë të kombi shqiptar, nuk i takon të tjerëve. Krizat individuale, se është shqiptar apo s'është, du të zhvillë ose vetë, ose pastaj mendimin e specialistëve që trajtojnë krizat e tilla. Por ajo që kur thash është veç përveç se është si qëndron asi kriteri racional as aty semantikologjik, është edhe desiderat. Von nga një herë ka dikush që dëshiron që komi shqiptar ta coftoj sipas shteteve dhe t'ju sugjeroj ta ndjen vetën pjesë e kom i shtetit ku janë. Dëmonë, procesi i ndarjes tani do të futet brenda ndërgjegjes. Shqiptarët Maqedoni duhet të ndjenë vetë, duhet të thonë jemi Maqedonas në kombë, i vijës si pas këti kriteri, me që janë shtetas. Shqiptarët Malëzi duhet të thonë jemi Malazez në kombë, me që janë shtetas në Malëzi. Shqiptarët në Lupin duhet të thonë jemi Serb në kombë, me që jetojnë brenda shtetit Serb. Në Kosovë këto shqiptarë do thonë jemi Kosovar, në Shqipëri do thonë jemi shqiptarë. Pra në këtë kuptim, kjo mund të jetë edhe një dëshirë, përveç se pa dituri, që kombit të coptimi i kësaj trashëgimie njerëzore që ka jetuar në këtë teritor, të vazhdoj përveç politikisht dhe kufive të vendosur vëndshëm, të përbërnësohet edhe në ndërgjegje. E njerëzve dhe në mënyrën se si e mendojnë vetë. Kjo dëshirë sigurisht se nga vije, unë nuk mund t'jap asnjë shpjegim sepse është përtej çdo kompetencë të profesionale.